Minutat në vazhdim, ne do të përqendrohemi tek një prej zhvillimeve kryesore në arenën ndërkombëtare që ka të bëjë me luftën që zhvillohet në Gaza. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë në këtë momente pedagogun nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zotin Medlir Mema. Zoti Mema, përshëndetje, faleminderit që jeni na dy CNN. Përshëndetje. Turqia, Erdogan, një prej kritikëve më të ashpër të veprimeve ushtarake të Netanyahut, ka ndërmarrë një lëvizje më të fundit që ka të bëjë me pezullimin e të gjitha importeve dhe eksporteve me Izraelin për shkak të veprimeve ushtarake në Gaza. Një veprim ndoshta i pritshëm, po të kemi parasysh retorikën e vazhdueshme të Erdogan. Por çfarë pasojash do të ketë kjo në rrafshin ekonomik, por dhe diplomatik me sy vendeve? Është një zhvillim i pritshëm, është një zhvillim i rëndësishëm, do thoja. Nuk është një veprim që merret lehtë, por edhe në të kaluarën Turqia ka vepruar temi me konsekuencë lidhje me zhvillime të rëndësishme në temi hapësirën e politikës palestineze. Që do thotë, para disa vitesh kemi pasur një përpjekje nga një anije me nënshtetës turk, të cilët u zbarkuan disa forca ushtarake izraelese, të cilat për më pas pastaj shënjestruan dhe vranë disa prej nënshtetësve turk, e cili dhim Turqia ndërmori sa masa shumë të rrepta, përfshirë këtu edhe tërheqjen e përfaqësimit diplomatik nga Izraeli, përpjekje të cilat vetëm në vitet e fundit jemi rikthyer, pra ka qenë para 2-3 vitesh që më në fund marrëdhënie midis Izraelit dhe Turqisë janë përmirësuar në një nivel ku edhe ambasadorët më në fund janë rikthyer në postet e tyre të mëparshme. Pra fatkeqësia këtu është që vazhdojmë prapë aty ku ishim më parë, por është në vazhdimsi një politike që zoti Erdogan e ka ndjekur edhe të kaluarën. Në lidhje me temi pasojat ekonomike dhe diplomatike, pasojat ekonomike ndoshta nuk janë shumë të mëdha. Izraeli në fakt ka një marrëdhënie asimetrike në lidhje me export dhe importet. Importon më shumë nga ose më saktë do të thoya që Turqia eksporton më shumë në Izrael nga që importon nga Izraeli, që thotë që ndoshta do të ketë më shumë pasoja për Turqin sa Izraelin në aspektin ekonomik. Por është një vendim që është marrë parimisht një vendim politik. Në aspektin diplomatik, pasoja sigurisht është shumë të rëndësishme. Turqia është një prej aktorëve kryesor në rajon, në linjën e mesme, po dhe më gjërë, një prej aleatëve të NATO-s. Por dhe nuk është një veprim i izoluar, është një veprim që themi do të parë në kontekstin e një zhvillimi më të gjerë, ku madje edhe vende si Gjermania pothuajse që asnjëherë nuk kritikojnë Izraelin, kanë filluar pak në periferi ta kritikojnë, pastaj mos flasim për Irlandën apo Spanjën, që janë shtete që kanë dalë shumë hapur kritik ndaj Izraelit. Pra është një vazhdimsi e një trysnie që vazhdon të shtohet në drejtim të shtetit Izraelit për të ndërprerë veprimet ushtarake në Gaza. Po, kritika që mbeten gjithmonë në kontekstin verbal, pra le të themi që i bën në distancë kryeministrit Netanyahu, por këto vende të cilat e kritikojnë Netanyahun mund të ndërmarrin të njëjtin veprim sikurse Erdogan, pra do ketë një efekt domino. Në lidhje me vendet evropiane është pak më vështirë për shkak edhe të pozicionimit të Bashkimit Evropian. Pra, sepse kemi një treg të hapur, është pak më e vështirë për të koordinuar temi këto veprime të njëanshme nga një shtet në drejtim të Izraelit. Por unë do të thoja që më shumë se sa pasojat ekonomike, pasojat diplomatike janë më të rëndësishme, kështu që unë nuk mendoj që thjesht një deklaratë e tij zotit Netanyahu është thjesht një deklaratë, sepse në rastin e Irlandës apo Spanjës është deklaruar gjithashtu që do të njohen ndoshta edhe pavarësinë e shtetit të Izraelit, që sigurisht pa një votë në Këshillin e Sigurimit nuk është se ka shumë peshë, por që vazhdon të shtojë temi izolimin dhe perceptimin e shtetit të Izraelit edhe shton pritësinë ndaj Izraelit në vetvete. Unë mendoj që të gjitha këto janë vegat e një loje diplomatike që përluhet tashmë për të arritur një zgjidhje temi përfundimtare ose përfundimtare pak më të përkohshme, por afatgjate në lidhje me problemin e Gazës. Po diskutohem aktualisht një mundësi për një bashkërendim midis forcave ose qeverisë së Izraelit së bashku me ato arabe, përfshirë këtu Egjiptin, Arabinë Saudite dhe Emiratet Bashkuara për qeverisjen e Gazës për 7 deri në 10 vite të ardhshme. Pra kjo pjesë e lojës diplomatike luhet së bashku me trysninë që po vjen nga Evropa, edhe nga Turqia, Irlanda apo edhe nga
nga Spanja, luhet së bashkë me Turqinë që vjen edhe nga vende arabe. Të gjitha këto janë pjesë një loje më të gjerë diplomatike për të çuar drejt një zgjidhje afatgjate të themi në lidhje me gazën. Të shtoja këtu që ka një element tjetër që nuk është folur fare në fakt në mediat edhe shqiptare, ndoshta nuk e dini se sot e kemi kohën për të diskutuar më gjatë, por që është ndikimi i gjykatës ndërkombëtare penale, që aktualisht është duke shqyrtuar, është duke shqyrtuar çështjen e Netanyahu dhe persona të tjerë, sikur se do të ecë të Hamasit, por kjo është gjithashtu edhe një pjesë tjetër e kësaj pasde që të gjitha së bashku çojnë vetë zgjidhjes së afatgjate të krizës. Sigurisht që ishte pjesë e kësaj, do ishte pjesë e kësaj bisede zoti Mema. Pra, jo vetëm për Netanyahu, po më në mos gaboj dhe për ministrin e mbrojtjes dhe për kreun e forcave të armatosura. Gjithsesi, mbetet për të parë. Okej. Mirë, unë ta sqaroni dhe pyetja që kam do ishte në kushte të tilla me një kryeministër i cili është në gjendje lufte. Çfarë pasoja shka një vendim i tillë ose do të merrej? Po, kjo është një pjesë e kësaj pazle. Atëherë, kemi dy instanca ndërkombëtare për drejtë ndërkombëtare. Pra, kur shqyrtohet e drejtë ndërkombëtare në lidhje me krimet e luftës e tjera. Njëra prej tyre është gjykata ndërkombëtare e drejtësisë në Hagë, që ka jurisdiksion mbi shtetet. Edhe tashmë ka pasur një çështje që ka ardhur përpara gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, e cila është sjellur nga Afrika e Jugut, por ku edhe Spanja ka propozuar që të jetë në fakt pjesë dhe mbështetës së saj, ashtu sikur edhe vendet e tjera. Aty po shqyrtohet çështja nëse shteti i Izraelit ka vepruar në mënyrë të tillë që mund të justifikohet edhe temi dënimi për çështjen e gjenocidit, pra nëse kemi të bëjmë me gjenocid. Kemi gjykatë tjetër të dytë që ekziston në Hagë gjithashtu, që është gjykata ndërkombëtare penale, që ka jurisdiksion mbi individët. Dhe në këtë rast nuk është e paracaktuar se kush janë, sigurisht për fitet, sepse në përgjithësi shkon pas dhe gjykon personat të cilët janë në pozitë të larta vendimarje, tu përfshihet kryeministri Netanyahu, përfshihet edhe ministri i mbrojtjes, e u duhet hecë forcat armatosura, por çështja kryesore që me shumë gjasë mund të ketë sukses në këtë drejtim në gjykatën ndërkombëtare penale ka të bëjë me mohimin e ndihmës humanitare ndaj njerëzve, ndaj qytetarëve civilëve në Gaza, që përbën një krim lufte, sikurse edhe një krim ndaj kundër humanitetit. Edhe në të dy rastet, krim kundër njerëzimit, më saktë. Në të dy rastet, pra, kemi të bëjmë, pastaj nuk është vetëm Izraeli, por janë edhe udhëheqës të Hamasit, që gjithashtu ka me shumë gjasë të vinë në shënjesën e gjykatës ndërkombëtare penale. Kjo është një element tjetër për shtuar trysni ndaj udhëheqës izraelese, ndonëse mendoj që faktet për momentin, indicet janë aty, që edhe si kur sulmet të mbarojnë sot, me aftushme evidencë ka që udhëheqës të Izraelit, si ushtarak ashtu dhe politik, kanë kryer krime lufte në drejtim të mohimit të ndihmës humanitare ndaj civilëve palestinezë. Kështu që mendoj që në javët, në ditët, në javët dhe në muajin e vazhdim, kjo do të jetë një element shumë i rëndësishëm i zhvillimit politik. Po mirë, nëse ky vendim merret po? Nëse ky vendim merret sot, do ta ndryshojë rrjedhën e luftës nga ana e Netanyahut? Mendoj se po. Ajo që kemi parë është që jo, ndonë se nuk shohim gjithmonë një marje të përgjegjësisë, për shembull Al-Bashir, i cili është ish presidenti i Sudanit, tashmë në burgë në Sudan, ka një fletë arresti nga gjykata ndërkombëtare penale, nuk është në Hagë, por është në Sudan akoma, diku aty. Nuk është të thënë që Netanyahu nesër do të përfundojë në Hagë, por ajo që ka më shumë mundësi është që presionet, trysnia brenda politikës temi të Izraelit është e tillë që fillon të ndikon edhe të bëren llogarive nga është diçka e madhe të thuash që kryeministri i yt të ketë fletë arresti nga gjykata ndërkombëtare penale. Dhe këtu shkrim tek ndikimi që ka të bëjë temi me rastin e Spanjës apo botë Irlandës. Të dy këto vende janë vende të cilat e kanë nënshkruar atë që quhet statuti i Romës, që është temi kushtetuta e gjykatës ndërkombëtare penale, dhe janë të detyruar ata, sikur se 130 vende të tjera janë të detyruar për të bashkëpunuar me gjykatën. Kjo thotë që thotë Netanyahu nuk mund të udhëtojë asnjë prej këtyre vendeve, sepse nëse udhëton aty, atëherë ai do të arrestohet dhe do të kthehet, do të çojë ekstradohet në Hagë. Pra, e shikoj se çfarë ndodh, pra nuk është vetëm thjesht çështje deklarate, por edhe trysnie politike dhe trysnie
keni mbi, edhe psikologjike do thoja, mbi klasën politike në Izrael, nëse duan të jenë të përfaqësuar nga një individ i cili nuk mund të udhëtojë në 120 130 vende rreth e përqaj botës. Por, për të parandaluar, për të penguar një vendim të tillë, zoti Mema, mund të nisë presioni lobimet Netanyahu edhe përmes Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Patjetër, tashmë e ka bërë diçka të tillë, jo vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe vende të tjera, por ka disa probleme. Problemi i parë është problem politik. Shtetet Bashkuara nuk janë anëtar i gjykatës ndërkombëtare penale, dhe si të tillë nuk është se ka një ndikim të drejtpërdrejtë mbi temi e cërinë e atij institucioni. Elementi i dytë i lidhur me këtë të parë është fakti që në rastin e Rusisë dhe Ukrainës, ku që Rusia nuk është anëtar, ashtu sikur se Izraeli nuk janë anëtar të gjykatës ndërkombëtare penale, Shtetet Bashkuara e kanë mbështetur hetimin e gjykatës, kanë mbështetur punën e prokurorit, në fakt kanë dhënë edhe fonde për ndihmuar atë financiarisht. Që do thotë të ishte politikisht pak problem edhe e sikletshme, të thua që në rastin e Rusisë, ku kemi të bëjmë me më pak temi në të kësaj natyre, pra shënjestrimit civile nga çka në çështë rasti i Izraelit në lidhje me Gazën, është okay që gjykata ta hetoj dhe të arrestoj zotin Putin, por në rastin e Izraelit nuk është okay të bëjë diçka të tillë. Pra kemi të bëjmë me një hipokrizi që është e dukshme dhe e vështirë e bashkuar sekret. Nuk do të thotë që nuk i kanë bërë, por është më e vështirë për ta bërë atë. Ka një element të dytë këtu pasaj, ose të tretë në qese për rendisim, që e bën më të vështirë ndikimin e Shteteve Bashkuara. Që do të thotë që prokurori është i pavarur, paktën në aspektin institucional, për të sjellur disa akuza dhe pasaj është gjykata dhe gjykatësit brenda pranë gjykatës ndërkombëtare penale, e cila shqyrton kërkesën e tyre dhe nëse ka themi të dhëna të mjaftueshme për të hapur një hetim në lidhje me Izraelin dhe veprimet e qeverisë së Izraelit në Gaza. Edhe në këtë rast përsëri Shtetet Bashkuara nuk është se mund të ndikojnë shumë, por vetë për shembull atë që Trump bëri para disa vitesh, që tha për shembull që nëse ju doni që të hetoni ushtar amerikan, ne do t'ju censurojmë ju, nuk do t'ju lejojmë të vini fare në Shtetet Bashkuara, do t'i heqim vizat, do t'i bëjmë non grata në një pamë mënyrë. Shtetet Bashkuara mund ta bëjnë këtë, nuk e shoh zotin Biden të bëjë një gjë që zoti Trump bëri, e cili dhim mendoj që nuk është se Shtetet Bashkuara kanë shumë instrumente për të ndikuar ecurinë e këtij hetimi. Ndërkaq në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po zhvillohen protesta masive pro-Palestinës, zoti Mema. Fillimisht, çfarë jehon e kanë këto protesta? Mbështetje? Jo, është, le të dua të di, janë në mbështetje shumica amerikanëve, si opinion publik, si popull, si njerëz, i mbështesin apo jo? Pse politika është për Izraelin, po populli amerikan po pyes. Jo, kuptoj, të kuptoj shumë mirë. Historikisht protestat e kësaj natyre, edhe në fakt në vitin 68, që ka qenë temi kulmi i këtyre lloj protestave kundër luftës në Vietnam, korrupsionit, kriminalitetit etj. Etj. Edhe atëherë nuk kishin shumicën e mbështetjes popullore. Unë nuk mendoj që protestat të kësaj natyre vlerësohen në bazë të një mbështetje të fortë. Edhe lufta, për shembull, protestat, kam qenë vetë pjesë këtyre protestave në luftën në Irak, nuk kishin mbështetje. Pra 65% e popullit ishin për luftën në Irak dhe kundër protestave që bëshin ndaj tyre. Unë nuk mendoj që për mua, paktën personalisht, nuk ka shumë rëndësi për të parë në aspektin tërësor, makro, se sa mbështetje kanë këto protesta. A duhet parë se çfarë ndikimi këto protesta kanë, mendoj. Dhe në këtë kontekst, protestat gjithmonë janë pjesë e një shprehje të një pjesë të vogël të popullsisë, por që janë edhe më të zëshëm, edhe më voluminoz. Dhe në këtë kontekst, unë mendoj që protestat kanë qenë të rëndësishme, ndoshta zoti Biden nuk ka thotë që nuk më kanë ndikuar në vendimmarrje. Unë jam mendimit që disa përqendrimet e tij, madje presionet që i është bërë Izraelit, janë të rëndësishme. Por, mund të ndikojnë, por mund të ndikojnë nëse ato vazhdojnë dhe bëjnë akoma dhe më të fuqishme, mund të ndikojnë në vendimarrje, zoti Mema? Jo, unë mendoj që ato tashmë kanë ndikuar në vendimarrje, nëse shikojmë dhe gjuhën e administratës Biden, në fillim, pra nuk është e ishin shumë kritik në Izraelit, por ka qenë pikrisht edhe kritikë, protestash, edhe kritika që kanë ekzistuar nga lartë Amerikës, por sigurisht edhe sidomos nga aktorë të brendshëm që janë pikrisht manifestuar tashmë në protesta,
Pra politika amerikane tashmë është ndikuar nga kjo retorik, është ndikuar nga këto protesta, nga kërkesat që bëhen ty. Mos harrojmë gjithashtu që disa prej këtyre kërkesave, disa prej universiteteve, vetë administrata ka pranuar që të rishikojë së bashku me profesorët e studentëve dhe të senatit të profesorëve, pra sepse fakulteti ka profesorët e tyre për te administratës, për të rishikuar nëse duhet të jenë të investuar, sepse këto universitetet kanë fonda të mëdha dhe investohen në kompani të ndryshme, për të rishikuar nëse do të heqin investimet e tyre nga interesa ekonomike izraelase. Dhe këtu kthehemi prapë tek veprimet e shtetit turk me tërheqjen e tyre. Pra trysnia po vazhdon të shtohet, unë mendoj që kjo reflektohet pastaj në politikat që shtetet bëjnë ndaj Izraelit. Pa, parashikoni një zgjerim të këtyre protestave edhe në kryeqendrat europiane? A këtë nuk e di, dhe vërtetën, do të jetë interesante. Në vitet 68-69 këto protesta ishin protesta globale, pra në Shtetet Bashkuara sollën një farë mënyre zoti Nixon në fuqi, largimin e administratës Johnson, i cili as nuk pretendoi të kandidonte sërish për president, në Francë, mos harroni 69-ën, De Gaulle u tërhoq për shkak të këtyre protestave studentore, pra pasojat në të kaluarën kanë qenë kësaj natyre dhe janë të shpërndara. Evropa, sidomos Gjermania, tashmë ka pasur disa protesta, po i ka sulmuar ashpër, sepse për shkak të kaluarës, ironikisht, për shkak të kaluarës të ashpër ndaj Izraelit, po është duke trajtuar shumë ashpër të protesta pro-Palestinës. Të shikoj se çfarë ndodh në disa shtete tjera, sigurisht këto gjëra nuk janë izoluar, sidomos në shekullin e 21. Zoti Mema, unë ju falenderoj shumë, gjithmonë kënaqësi. Faleminderit ju.